Jess, păi ia mai Jess, haide mă Jess, haide să mă pres. Mă pres. Ne doar, ne crată hapă, stă. Jess, rred me mu, edhe me ty. Edhe me mu. Me ty, ty s'ta rase, ty ka me t'bo blot, kur vjen. Me ty mira ka me nejten. Ty me ty, ka me sus, me ty ka me nejt mira, kur vjen. Mira, ka që kojt ajo në pran ka me t'ni. Edhe ajo, edhe ajo, vjen. Mira, me njerë pranen me t'ni. Ok, edhe më prëndëm? Ani, prëndëm, ty e me të... Që me shtu? Qa kërë, pëse po kallë e ti? Kus po kallë? Se po kërveshë që me shtu? Në këtë zona që gjerë mira. Pëse po kallë? Me mire në shkëm, pëse? Se po dik? Se po dik? Qa pa të mbo mi praj me mire, na? Se po dik? Po pa të mkot? Po? Ru? Ru, se po taj të rejshme, ru? Qa? Jo, ma jo e nes, do na vin, do na vin. Jo, që e kështë. O, djoj! Në minur, ma si do vin, si me nëndi. Bira shokën, ma si marë sanë dhe unë. Po da shesh bordhen. Shka ku da shesh? Bira marë shokën, si. Jo, pra. Në kam t'i dët. Jo. Këta shesh bordhen për atumë me pëm në anë. Jo. A të të e që do vin. A të të kam të rrë. A të po më kam për e. Ja, së mu që e kisi. A të po më kjafë, normali. Ma së me të dërë, ashtu. Ma loj ta kutë si gjithin. Ma të putë për... Pa që a loj ta... Kutë vetë që me flokë. A guzër? He? Qaj të bërë? Qaj të bërë? Je shumë salamat. Më fund. Mi a mi ki pasko është të gjishta? Mi e zovje me kandë, unë e dollë dhe kandë. A mi ki po është të gjishta? Ta marrëm, së të gjishta. Gjishta, të e kënë që shko. A këtën për me? Kënë që në gjithu. A guzër? Andrea, a din që të të gjishta? Qërë pako, Andrea? E shë ashtë të gjishta? Po? Kënë qënë që shtë të gjithën? Që për zavim? Për zë që? Ndikon do vjetë. Vjetë? Vjetë. Vjetë? Para një vjetë. E pëse ti, pëse ishin gjithër? Kam le, kam lënë të shtë. Po pëse ditë, që ishin? Që shtë të kanë qënë? Dhe e re, që të kanë qënë gjithër. Po i që të dhe që të më kanë marrë mesh qëto? Më të ta. Edhe më kanë bu qëto. Po pëse vjetë i ke bërë si e bu ma para? Kam pas mund të bu. Në Gjermani i kam bo. Bëllu? Që? Kajtë duket operacione? Po i të të një herë amon. A petë nuk mu e baj, nuk mu e lëviz gishtat. A, nuk lëviz këto të ty? I lëviz për dytë njekë. Prit? Nuk mu e lëviz një ka një. Se së banë. Prit? Ua! Prrrr! Më të trajë, më. A njësa operacion njëra unë akon, në marit. Të më thënë, i bëngë shumë? Mm. Shumë, po? Amo, me lëviz gishtë një asë... Bruta, bravo! A, dhe që të dytë më thënë, ne? Se janë mësu, janë... Në në më të vjetë, më i 20 vjetë, janë konë në gjitën. Po... Tësë është gishtë i marteja, se si kje. Po, këshu i hapë? Ja. Që, që është të veç? Nuk kështë të dhemë. Nuk më dhemë pësë një ishëm. Nuk e një. Një një ngesht e që. Këtë? Po i kam prej për halët martesës, se si kisha pa e jërë. E të ta. Po valoj. Vise është gishti martesës, që ty? E kam pas qef gjithë mull me e put gishti në unë ozën qëto. Edhe u dukte, nuk e ko kuptu kur kush që i kam pas në gjithën. Nuk e kuptu të kush? Si, kush foli? Bruda Amarove? Ha? A, mikrofon.